Ne njihemi nga jashtë. Sa hyra? Ec, ec, or ti, ec ti. Sa hyra mren? Ec, or ti. A kanë a ka qenë kështu Stelin? Ka qenë kështu? Më ke pyet me të qeshme me ça merresh. Sa hyra brenda? Më pyete me të qeshme me ça merresh dhe thash unë me ça merrem, ti e di me ça merrem. Edhe mbarojmë muhabetin. E pra, po nuk i se njihemi nga jashtë, o mashtrus. O mashtrus, po jo mu, o mashtrus. Si? Me ça merresh? Si, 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 si mashtrus. Kujt s'ja kam thënë, kujt, kujt? Selina, nuk na nuk na e ke thënë gjithëve kur e pyeta unë kë njeh tjetër. Ore, ç'më duhet mua, më, unë i kam thënë Stelin, ne njihemi jashtë. Jo, i ke thënë me ça merresh. Jo, jo, me ça merresh, pse ti s'e di me Po, ça merrem po, pra, po. Jo, po, pra, po, se kjo është qeshur, është me batut, po ku kuptoni ju? Po, se kuptoni ju. Batutat e tua. A di çfarë batute? Që a do të flasë, a s'do të flasë, dhe më ata të rrugë më Po, patjetër, më, po, patjetër, më se ka mundet ajo. Ça pune po jashtë, ti vaj, se unë s'e di. Apo s'e di ti ça pune po ti. Sepse ajo mundet mos të mos dojë që ta thotë. Ecë. Mirë. O, o Flor, ajo mundet mos të dojë që ta thotë. Po pse justifikohesh te njerëzit o Pyete, pse? Pse i shkon Po pyete. njerëzve një nga një Po dhe pse s'doje ta thoje ti vet? Po sepse atë muhabet, atë konfidencë kam unë atë, se njihemi jashtë. Ja ku e ke Pse ama. justifikohesh ke njerëzit? Ja ku e ke. Hajde ke unë që Ja të ku e dha ke. kusën, mo Ja ti. ku e ke, mo, ja ku e ke. Ja. Hajde ke unë që t'u dha kusën, po s'ko të kapësh njerëzit. Pa i më foli e burr. Po, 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 të Pa, flasë qa unë. kusën do? Po pra atë që pse gënjyet? Kë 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 gjë? Edhe dje ke shku ke shoqja jote, jo ke ishe dashura ime. Kë gjë, më kë gjë? E pra që një Kë gjë? U Kur e pyet nga gënjoj, mama? Ledioni dhe tha jo s'njoh njeri përveç Kejsit. Vazhdo me atë, jo me mua. Unë e kam pyetur. Lorna, më fal. Kam pyetur nga tha s'njoh njeri përveç Kejsit. Dhe ti ndërtohesh mu, që gënjej unë. Edhe ti më gënjej. Po kur pra? Më thuj kur gënjeva? Pse s'ke thënë e njoh Stelinën kur u pyet? Kur? Të pyet edhe ty e njeh atë gocën, jo, Jo, nga s'më pyet njeri. Ledioni. Jo, mua s'më pyet njeri. Kur të pyesin flas unë. Unë flas kur Po pyesin. qa flet e burr mo? Po, si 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 the, si? Si? Ja kur e ke, jem rregull. Po, po për në akuarium. Po normal nëse e njoh nga jashtë. Si ka thonë? Jo me mu. Si ka thonë? Si ka thonë fillim? Po e ka taku. Po prit, po prit, prit, o zemra ime, Po, sa si ka nisi. kjo gojë më ren. Po nxjerr më ç'a dush. Ç'a bën po presione? Jo, vllai, që nga Po mund e nxjerr më ç'a presion. dush. Ti ikën në përcepa kap Florin, Mirin kap që i kam Kesi, kap përmendur, Selina, mesazh, kap që i Erikun, kam i kap gjithë një nga një dhe i fol ke cepi, RKTK, hajde këtu se, e pe, unë du ty, edhe bën këto gjestet me dur, ja bo gjithë dhe kështu gjaqet, menojnë tjerët se ti se, po e co miri, e co miri se ke dal nga tregu, mirë thot Lorna, jeme akoma me 2002-shin.